Lotët nuk dalin për pa të qajtë zemra. Do më thonë, veç një po du me të spjegu se loti edhe gjaku nuk dalin pa një zor të madh. Me dal loti, duhet me dhimë zemra, me dal gjaku, duhet me ta prej dorën ose komën, ose pa ta prej, nuk del gjaku. A qan ndonjëherë dhe kur ke qarë herën e fundit? O, po qaj shpesh, jam shumë njeri sentimental, jam i dhimshëm. Edhe njeriu që ka një zemër të madhe, besoj që ka zemra i qanë. Unë kam qajtë në një emision para disa dite kur... Live? Po, live. Okej. Kur më kam vra dy shok me 19 dhjetë 2001-ës dhe kur më ranë mend se njëri nga ata shok kishte më martu edhe 2 javë dhe u vra, të më thonë tani me qanë të zemra dhe zemra, lotët nuk dalin për pa të qajtë zemra. Dhe më thonë, veç një po du me të spjegu se loti edhe gjaku nuk dalin pa një zor të madh. Me dal loti, duhet me dhimë zemra, me dal gjaku, duhet me ta prej dorën ose komën, ose pa ta prej, nuk del gjaku.